Pas kritikave të kryeministrit dhe dorëheqjes së disa prej kryeregjistruesve të pasurisë në vend, është bërë publik plani për hapjen e garës për vendet e punës. Drejtoresha e hipotekave ka bërë të ditur gjithashtu se do të verifikohet puna e bërë nga të gjithë punonjësit. Për ecurinë e punës dhe situatën e çdo zyre vendore, është hartuar një informacion i cili është paraqitur kryeministrit pa fshehur asgjë. Mbi bazën e kësaj analize fillestare të situatës, kam kërkuar që të gjithë drejtuesit e zyrave vendore të futen në një garë për të merituar nderin për të shërbyer qytetarëve. Regjistruesit do të përzgjidhen kundrejt një procedure të hapur, e cila do të përmbyllet në fund të muajit gusht. Paralelisht me hapjen e konkursit për regjistruesit, do të nisë dhe një proces verifikimi, apo siç mund ta quajmë proces vettingu, për gjithë punonjësit e zyre të regjistrimit nga i pari tek i fundit. Për çdo rast që do të konstatohen shkelje të ligjit, do të procedohet me kallëzime penale, dhe për çdo rast shkeljesh të rënda administrative, do të bëhet largimi nga puna i këtyre punonjësve.